Shqipëria nisi këtë të mërkur promovimin ndërkombëtar si një destinacion unik turistik, me pjesëmarrje në panajirin gjigant të turizmit, Fitur 24 në Spanjë. Për media spanjolle foli kryeministri Edi Rama, ku theksoi se tashmë në Shqipëri janë bërë rezervime nga turistët e huaj edhe për vitin 2025, por sipas kreut të qeverisë, vendi do të rrisë investimet në infrastrukturë për të përballuar fluksin. Një rritje të mëtejshme të numrit, sepse këtë e konfirmojnë edhe operatorët që janë këtu dhe që praktikisht kanë mbyllur rezervime edhe për vitin 2025, na duhet të shtym shumë më fort me investimet e reja, sepse përndryshe do të gjendemi në një situatë të pa dëshirueshme. Ndërkaq Rama tha se vitin më parë ishte e pa imagjinueshme që Shqipëria të promovohej në panajire të huaja. Ky panajir i parend panajirit madh të Berlinit, ku ne do të marrim stafetën e vendit pritës të vitit të ardhshëm në Berlin, diçka e pa imagjinueshme deri disa vite më parë. Për marrëdhëniet me Spanjën, kryeministri shqiptar foli vetëm me nota pozitive. Kjo është një marrëdhënie, le të themi, e nivelit më të mirë të komunikimi dhe të punës për bashkët. Gjatë vizitës në Madrid, kryeministri zhvilloi një takim dhe me rektorin e Universitetit Kombëtar të Edukimit në distancë. Me anë të një postimi në rrjetet sociale, Rama tha se qeveria shqiptare po punon që kampusi i Gjirokastrës të bashkohet këtë vit sistemit evropian, i cili do të mundësojë studentëve mundësinë e programeve dhe studimeve pa lëvizur nga Shqipëria.